Familjarët nuk i le me dal në video edhe gjë e mirë. Që kjo mu më pëlqe. Normal që do të dalim familjarët për atë punë ruhem, se unë kam frikë se po më kapin edhe në foto. Vetëm një gjë, zio, e di që jam mërzitur. Nana nuk kupton shumë se ka harron, po si kërë kuptoj që diçka kishte ndodhur sot e qajti rët. U kujtuat i babi Ramet, aty më kam bërë me nerva rët. Aty jam bërë me nerva që jam betuar. Vëlla. Zoti mos i falt kurrë ata njerëz. Po prap si prapë bro, ne nuk jetojmë për këtë dynja o njerëz man. Qa e ka shkruajt e ka shkruajt ja rabi. Po të zanë. Bro, juve s'beso ore jam me dy vryma në krah, vlla. Për zotin jam me dy vryma në krah, look. I got two bullet holes in my arm. One where they try to shoot me in my chest, one for my face. They shot me six times. Ikesh për TikTok, për zotin është gjë e keqe. No way, man. You lot mad, fam. I was doing flipping Jackie Chan. Kam për të vdek njerëz në TikToker. Por Allah do vdesin njerëz në TikToker. Ju kam thonë para 2 vjetë të vije dhe luhet arma. Ej. Shta shakret e thjesht. Për Si jam thonë shta të bonë që shtë gjona. Dhe luhet arma kesh farër. Për kokë të robër do qohen njerëzër. Do qohen kushërinit kushërinëvër. Kushërinit. Por zotën sa Edi Rama më kot, i kam bo thirrje Edi Ramës para 2 vjetër. Fut ju, fut No, lish, no, me fut njerëz lutem, në mos e burg. përmend, mos e përmend zotëri Ramën, don't mention Mr. Rama, bro. Nuk ka Mr. ndonjë faj Rama, Mr. sorry, Rama. bro. Mr. Rama, sorry bro, but make something. Rob problema, por sharje më live, futi në burger. Futi 2-3 vete, e marro punë. Shpëto edhe popullin shqiptar. Po Po na Jimmy, duket prit, vetja. ti e thua këtë gjë se je në Dubai tani, Alex. Jo për zotin ja kam bo thirrje Edi Ramës para se më nëtë çdo Ah, plumë po. më pyje shok. Ah, okay. Erdhi dita, dhe luhet. Bro, po mirë, e, dëgjo se e di që po më ndjekni juve që provuat më vrisnit mbra, sonte në mëngjes, sot në mëngjes. Po mirë me 3 armë gjuetet 6 herë me pluma. Po qa doni që provuat më fernit e nga byfar? Në mes më ferët. Po ajo goca që foshte, kemi ardhë me të vra ty ne. Shishë po më komenton dhe Fire këtu mu. O Fire, rri mirë, pse. Për zotin, mos më ndaj dal jashtë vete se. Ej, për zotin o Fire, rri mirë. Rri mirë, më moderato, bllokomani çik këtë Fire, Fire. I kanë dhe, do pak fanti, do rëndësi se. Amarildo, të lumshin duart, rë. Valla, pa dhe luhet hare, marë. 12.000 veta, bëni follow Alex Vicious, please. Follow my friend Alex Vicious, cause he's gonna send me 2 lions for this. Nuk ishe poshtë. Kua? Po baba këto, 100%, o, jo për një me. RP, që kemi u ba, vlla? Hey, what is it good for? Absolutely nothing. Who? Ta hami. Ha! Hey, what is it good for?